Si ta quajmë bullizëm apo ta quajmë racizëm? Me që jemi në fushën e sportit, do me thënë këto gjërat ka ndodhur edhe në Serie A këtu në Itali, që janë shumë personazhe, qoftë Balotelli, qoftë Lukaku, që janë ndëshkuar nga racizmi, por të paktën nga tifozët, jo nga moderatorja e programit. Në RTVSH, në programin Super Gol, në Shqipëri ka ndodhur një diskriminim racial, që për mua është në vërtet është për të marrë masat, dhe për këtë bashkohem me trajnerin e skuadrës së Borrelli që duhet të marrin masat patjetër. Është një ofendim total. Moderatorja Roberta Sako më ka lënë pa fjalë, vetëm thjesht për pasën, domethënë që ale arbitrimin i ala opinionistëve të talleshin dhe të përdorin një ironi vetëm thjesht për një emër dhe për një mbiemër. Shpresoj të merrin masa, sepse ka ndodhur edhe në Itali që dikush kur është prekur një skuadër apo shprekur një person, unë di që çështjet të FIFA-s kanë marrë me të vërtetë në ndështikim. Nuk është gjë e bukur që në 2025 në një program televiziv si Super Gol të ndodhin këto ofendime kaq të rënda. Dhe kjo ndodh ma shkas që individi dhe personaliteti edhe në Shqipëri në 2025 është një racizëm jashtëzakonshëm dhe ka një disnivel kultural të shumë personave që mbajnë në përgojë dhe prishin dinjitetin e personit. Dua t'ja vetëm thjesht një informacion. Për të gjithë etnitë dhe racat, do me thënë që janë në Shqipëri, unë shpresoj që presidentat e çdo komuniteti dhe çdo etnie të marrin masë, sepse edhe këtu në TikTok është bërë një bullizëm i degraduar kur flasin personat pa kulturë, pa inteligjencë dhe pa ditur mirë informacionet. Unë shpresoj se me të vërtet duhet të funksionojë diçka, por dua të them vetëm kaq. Jemi njerëz me gjitha, çdo njeri e komandon veten e tij. Dhe kam vërë diçka që këtu në TikTok në mënyrën se si ti sharë dhe ti rigardohesh, e shikoj që shumë persona kanë kënaqësi dhe shumë persona janë, më thënë, pa protecion dhe i lënë të tjerët të bulizohen deri në këtë lloj mase. Unë shpresoj që Shqipëria të ndryshojë, jo me një lloj evolucioni, po të bëjë një revolucion për këta lloj individësh, që me të vërtet po prishin atë pa kulturë që ka ngelur në Shqipëri. Ju përshëndes.